Ta bluja një mafje siciliane që sot punon në hije, veshur me xhaketë dhe kravat, në tingullin e tenderave të mëdhenj, punëve të pista dhe korrupsionit. Nga Gjani Palagonia, nga zëri i një polici. Një roman vjen me titullin Heshtja. Cilat janë ngjarjet? E ndjekim. Gjani Palagonia është pseudonimi i një oficeri policie që është përballur për shumë vite me mafia dhe krimin organizuar në Itali. Ai ka qenë në misione për të luftuar krimin edhe në Shqipëri. Në rrëfimin e tij si një polic, me librin e tij Heshtja, sjell një pamje të re të mafias italiane. Politika, pushteti, dyqanet, hotelet, ndërtimi, tenderat e mëdhenj janë marrë peng sot nga bota kriminale, por çfarë ka tjetër ky rrëfim? La mafia storicamente Mafia vëzhgon ndryshimet, vëzhgon ato gjëra për të cilat ka nevojë njerëzit dhe aty investon. Për shembull, në diskoteka, të gjithë duan të shkojnë në diskotekë, sidomos të rinjt, në supermarket, të gjithë duan të shkojnë të bëjnë pazar në një dyqan ku shiten makina, në një dyqan ku shiten arkivol për të vdekur. E dini sa njerëz vdesin në një ditë në një qytet? Nëse kjo fetë e tregut i shkon mafjes, mendoni sa para mund të nxjerrin. Në Sicili nuk vrasin më dhe ky është matësi për të kuptuar se për mafjen punët shkojnë vaj. Nuk vrasin më dhe të gjithë mendojnë se pas një ndonjë arrestimi të bujshëm, mafja u shpartallua. Por a ndodh kështu? Një nga gjërat helpësore për të luftuar mafjen është ta varfërojmë atë, duhet të sulmojmë kapitalet e tyre, duke u nisur nga bankat, duke kuptuar si kanë bërë ato para. Nëse i verifikojmë, nuk them se i kemi mundur, por ua kemi bërë jetën të vështirë. Siç thoshte, dhe gjykatë si Falcone, po të varfëroj mafian, kemi fituar. Është shumë e thjeshtë, duhet vetëm të kesh dëshirë ta bësh. Libri Heshtja është zëri një polici, fytyra vërtet e një bote e besnike ndaj parimeve që njeriu ndjek në jetë, rregullave të veta. Një histori këmbgulje dhe zemërimi për të kuptuar se me mafien jetohet çdo ditë. La mafia bisogna combatterla partendo da. Në këtë libër unë tregoj jetën time personale, mbi të gjitha duhet të jap një ndihmë qytetarëve që më shumë gjas nuk e din se po psojnë një krim nga ana mafias. Është një libër që duhet të jetë në ndihmë të shoqërisë. Nëse unë shpjegoj se si mendon një mafioz, si vepron një mafioz, ndoshta qytetari i cili nuk po e kupton se po bie pre diçka e të paligjshme nga ana e dikujt që e ka pranë, jap mundësinë të kuptoj duke i treguar se si mendon mafia.